Atër po e luim lojën Jenga, edhe Gramosi, edhe Joani na tregun që çka është loja që ju pëlqen më shumë te orën e pasdites. Ai dëni rregulla që i kemi te kura e pasdites? Po. Apo na i tregon Gramos? S'duhet ni nëse prej shto nuk duhet mi ndrua. Ndru, po, të lumt. Edhe kur të rëzuhet hum. Po, na i rregull tjetër, ai dën? S'po të kujtohet. Joani, që duhet vetëm me një dorë. A e din këtë rregull? Po. Qitoja, ndo me thonë që duhet veç me një dorë edhe nuk bën me intru. A të fillojmë edhe cëri pëtëni me fillu. A të lujmë Gramosi mas e ke fitu luen e parë? Hajde, fillojmë falë Gramos. Lund, e ka gjithë një atlet. Këto dytë parat nuk bën regula tjetër. Qa ashtu, a luni shpash gjenga? Roll. Roll. Ti Gramos, ti Joani a luni shpash? Po. Me një dorë, edhe nuk bën me ndrua ato që fillove, kështu që mande e ka një shans Gramosi. Lund Gramos, hajde Joani. Kujdes, e ke zgjedh pak të vështirë, ka dole. Okej, bravo, lund. E ka bu këgja jo stabile Gramos, kujdes. Mund është me ndru njëherë, se ka ndru Joani, veç që shqyqojnë anje që e ki pak ma të letë. Qaj e duke të vështirë, kujdes me cilën po fillën, se e kemi ndru njëherë, kështë që nuk bërë me ndru për sëri. Provoje, cila do s'ka problem. Opa, pak e vështirë, hajde kujdes Gramos, ka dole. Kujdes, o për shpëtën? Ro, Gramos, s'ka problem, ka edhe loj tjera, fiton edhe loja tjera. Joani, urime, hajde të marim një loj nga entertainer. Zgjede cilën loj po të pëlqen? Qiton. Qito, Batmania, të pëlqen Batmania? Po. A i kështë që filmat e Batmanit? Po. A të pëlqen kështu animacion, a filmat që jënë, ta mën kështu filmat të... Filmat. Filmat, a? A jënë pak të frekë shumë a ju? Ju, heq? Okej, merë të ratën. Të lumët, Joani, Gramos, më së shqetësë, se kemi edhe loj tjera, mund është e kje edhe një shans me fitu një loj nga entertainer edhe shumë qmime tjera.